Pejgamberis të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Amin. Xhamati në Rum, Allahu e shpërbleft hoxhën e ndërum, Molla Lokman Kamberin, i cili përgjatë çdo Ramazani na kujton dhe na thirr që jemi këtu bashkërisht, inshallah Allahu Teala ta shpërblej atë. Edhe juve që merrni pjesë, Allahu na bëj çdo herë të takohemi në vende të mira. Allahu na bëj të mundshme çdo herë të takohemi në vende ku përmendet Allahu. Dhe Allahu qoftë razi me gjithë juve inshallah. Allahu xhaleshanuhu në Kur'an neve si musliman na lavdrojmë. Në surën Ali Imran Allahu xhaleshanuhu neve si ummet, si popull musliman, na lavdroi duke thon Bismillahirrahmanirrahim wa antumul a'laun. Dhe ju thot jeni thot më të lartësuamit. Ju jeni më të lartit. Po xhamati ndarum, pasi Allahu xheleshanuhu na thot se ju jeni më të lartësuamit. Ata të cilët jeni në piedestalet më të ngjalta. Dhe thot Allahu Gjeleshanuhu në ngriti në atë pozit nalt. Po me çka në ka ngrit dheri a gjenalt? Në ka ngrit për mes që këti librit, për mes këti Kur'anit madhështor. Dhe popujt dhe ki umet në të kaluarën prejnë kohën e sahabve e më pas, e kapën seriosisht këtë libër. Dhe jetën e ty në fillun të regullin në bas të këti librit. Çka thot ki liber, ata fillun të apunën. Çka ndalon ki liber, ata fillun të largohen prej saj, dhe Allahu Gjeleshanuhu i bëni më të lartit. Me kalimin e generatave dhe kohrave, fillun njerëzit të largohen prej këti Kur'anit. Fillun të largohen prej mësimeve që dalin prej këti Kur'anit, dhe fillun të merën me mendjen e tyne. Fillun me filozofit e ty në të merën, dhe kur u largun prej Kur'anit, fillun të ngecin. Fillun të bohen i popull i prapambetur. Dhe çdo herë, qoft individualisht, qoft si kolektiv, kur do të kapemi pas Kur'anit, Allahu ka të na ngrejë. Po çdo herë ne kur do t'ja kthejmë shpinën Kur'anit, Allahu ka të na poshtërsoje sin këtë botë sin botën tjetër. Dhe për të qenë të kjo pozita xhamat, ku Allahu xheleshanu thotë wa antumul a'launa, ju jeni më të lartit. Në një vend tjetër në surën Ali Imran, Allahu xheleshanu përsëri na e bën me dije, përsëri Allahu na e potencon se jemi umet i zgjedhët. Por për të qenë ata të mirët dhe të zgjedhët, Allahu Gjeleshanuhu na i tregon disa kushte. Dhe thot Bismillahirrahmanirrahim, kuntum khajra ummetin ukhrijet linnas. Ju jeni, thot, populli maj mirë, ju jeni ummeti maj mirë që ka dal në ruzlin toksor në mesin e njerëzve. Dhe pasi na lavdon Allahu Gjeleshanuhu, dhe pasi na e bën me dije se jemi matë mirët në mesin e ummeteve, na e bën me dije se me çka e mbrim në këtë pozit aty nalt. Si mundet ne të bohemi që ta meritojmë me plot fjalën të jemi ummeti më i mirë, jo vetëm me lafe, jo vetëm me muhabete, jo vetëm për të na bëu qefin, sikur dikujt kur i thot valla si ti s'ka. A sa të shkoje ta gjihave se e di ki kusho, po që ashtu luju në me këtë, se ki lollo është. Hati se unë e di, po që ashtu ja për parasyve rafsh. E Allahu nuk ne e bën rafsh. Allahu thot, jeni umeti maj mirë, kur? Te muru në bil marufi. Kur dhe urdhnojni për punë të mira. Të urdhnojni një një qetrin për ka punë të mira. Dhe tash ta matëm vetë vetën në këtë kandarë. A jemi në të shky pjesë e këti ajetit? A urdhnojmë në një një qetrin për ka e mira? Ne, nëse e dim se një person që e njohëm nuk falët, a i themi falë namazin. Ne për dikandin që e dim se nuk e jep zekatin, a i themi që t'jape zekat.
Ne nëse kemi edhe shpinë tonë do njëherë, po ngurojmë të folim. Jo më të tjerve, jo atyne më të lartive, jo atyne që si njohëm. Ndo njëherë mduket kemi fillu si prinder edhe prej e vladit tonë të kemi frikë. Edhe djalit frikë është i thush të shpia mbaje Ramazanin. Edhe pse i ka 12 vjetë, edhe pse i ka se me i bot 18, 19, 20, ma gojen se ne qelë. Atë ma e dim se së më folim të shpia. Gojen të amshel fëmija, gojen të amshel gruja, gojen të amshelin e vladi. Po kur dhe folish? Kur dhe të vje rendi me thanë një fjalë? Nëse shpiton nuk kemi guxim me fol, ku dojmë të folim dikundin? Cilin podium ne dojmë të azam që të folim e të nëngë dëgjoje dikush nëse të shpia nuk dëgjofmi? Dhe mduket nga ka hi friga që edhe vladit ton kemi frik të i themi fale namazin. Agjeroje. Po nëse frikmi pje vladit ton, atër kuj dojmë të urdhënojmë për ka e mira? Kjo kushti i parë. Pra, çdo herë nëse dojmë që të jemi si popull, ndër më të mirët, dhe në pjedestalin më të nalt, atëherë, duhet kemi parasysh. Kjo është kushti i parë. Ta urdhënojmë njëri tjetrin për ka e mira. Nëse e shohim se dikush i lën punët e mira, atë jam tekim tjetrit. E dyta, thot Allahu Xhaleshanuhu, o të nhauna anil munkar. Dhe ta ndalojni njëri tjetrin prej punëve të këqija. Kur ta shof se një dashamiri jot, një familje stande, një kojshia jot, një akrabaja jot, ka njës të mare udhën e prap, ka njës të mare udhën e keqe, ti shkon gjami, a i shkon kazino. Atër boja me dije, o i dashët, o vlaj mirë, udhë të prap ke përla, udhë të keqe ke marë, leje se si a ka pa hajrin kush kësaj. I lan firmat, i lan magazinat, i lan fabrikat njerëzit nga për kazino gjemat. I lan parët këtë aty. Miliardera i bom kazinashët. Miliardera. Gjejshim bised me njonin, thot, ka qenë një filon, firm të madhe, pun shumë, tashtot nuk ka shkova të punoj, thot, një servis të vogël që a bëj, tha nuk kishte tha të ma paguje 1000 denar atë shërbimin që ja regulova thot e dyqani dhe puntori thot i tha mi e thot qka qpare se nuk kam. Po si të rëth puna drin këtë deregje, vala tha djali tha ketë tha në kazino. Lese tha ketë pare tha mi ka qënë kazino edhe 200.000 euro tha në minus më ka shti. Para me ndojë gjemat. 1 milion euro firma, Allah e di se sa ka kanë, lese ja ka hup ket, po edhe 200.000 euro në minus e ka shti. Kujtje t'i alam parën tante? Po kretë botave nga rendën bas parës, une që ketë quditëm me kazinashët. Kretë botave nga rendën boje pare për veti, kazinashi lodhët boje pare t'i qojnë kazina. E ne duke ditë se di hup e parët. Njani tha, në kafe ishim edhe u qu, tha shkoje, i thom, oti shu, ku shkon, vese e dishim sa ku shkon. Tham, duke se sot të dhe zanë. Po që 30 vjetë dhe jetë e lujtë, tha se ke zanë, ama sot të endjej, tha njëse të në zemër, se sot është dita. E, tha, ki shkon, që të gjë i patha një një shirene, që të i hupi. Gjdo ditë kur shkon e njësët, mendo se sot është jackpoti, ama prap i len parët ati. E ti, si besimtari mirë, e ndalat, kur e sheseni e vlad jot, një shoki jot, një vlaj jot, shkon ka jo utha, i folë dhe njëherë, që ta kthesh pri asaj rrugë. Gjemat se nëse pajtofmi me të keqen, më mendojmë se ne dëshpëtojmë pri dënimit. Nëse Allah i ka ta shkatroje një popull, shkaku i një të keqes, një zolumi që u ka përhap, më mendojmë se ne shpia jonë midis tjese e ketë okolla dhe digjen, e ketë okolla dhe shkatrohen, ama jona ka tjese paprek. Jo gjemat. Allahu Xhaleshanuhu ne e bon me dije në Kur'an ne e përmendën ngjarjen e Lutit a.s. Dhe bashortja e Lutit a.s. nuk i besoj burit vetë. Dhe ndejt me popullin zulumqar, ndejt me popullin pabesimtar. Dhe Allahu Xhaleshanuhu i tha, Lutit a.s. Dil tha ti me familjen tande,
në kohën e fundit të natës, sepse tash të ka bëthët shkatrimi këti miletit të të obligim. E thët, kur da vie afër thët sabahi, që atëherë thët dhe jesë shkatrimi këti poplit. E në mesin e tyne thët dhe jesë edhe bashortja jote. Edhe gruja jote me ta. Po që ka boni gruja lutit, a.s. Ajo u pajtu me atë që ka bojshin ai milet. Ajo u pajtu me atë. Nuk reagojte dhe nuk kishte dhe thët neverin dhe asaj që bojte poplit. Dhe nëse pajtosh me të keqin, i bohësh shok të keqit, Allahu ka të përfshi edhe ty në zullumin e tyne. Në shkatrimin e tyne edhe ti dhe mash pjesë. Prandaj duhet me qenë të kujdesshëm me ka shoqnofmi. Nëse shoqnosh me dikandin një dit për t'ja përkujtu Allahun, që t'ja përmendish udhën e mirë, që t'mundosh t'a largojsh për ka e keqja, ulu, bisedo me ta. Ama trish non-stop me të keqin, atër ti e të upajtu me punën e ti. Nëse ti e bosh shok me të keqin, je pajtu me punën e ti. Prandaj, kujdes me kanë e kalojmë kohën. Kujdes me kanë rrim, se Allahu Gjeleshanu kërë ta shloje dënimin bini popull, ka ti përfshije të gjithë që janë atë vend. Dhe ku është i tret, i gjithë kësaj, që Allahu Gjeleshanu të na konsideroje neve dhe të na boje si umeti më i dallum në mesin e gjithë popujve të botës. Wa tu'minu ne billah dhe ta besojni Allahun. Pa iman, sa dush puno pun të mira, sa dush largo prej të keqës, nuk e mbrin meritën që të quhësh i zgjedhur i Allahut nëse nuk beson në Allahun. Dhe mos të mbaje mendja se shpëton botën tjetër, nëse ti në këtë botë nuk e ke besu Allahun. Ama hoqo filon shkencëtari ka zbulu, kete ka zbulu atë, a i duhet shkojnë gjenet. Nuk shkojnë gjenet pëse ka bëhë zbulim. Kushti i parë për të shpëtu, o atu minu në billah. Të besoje në Allahun. Nëse dhe besoje në Allahun, kemi të shpëtojmë inshallah ta'ala. A nëse nuk besojmë, Allahu Gjeleshanu në Kur'an, për pabesimtarin tha sa është e mundshme që devja e cila është e madhe 2 metra e nalt mund të hije në aparat vrimën e gjelpanës, a ka mundësi? Ska shansë. S'mund të hije gjitha jo deve 2 metra në 2 milimetra vrimë gjelpanë. Tha qash tha ka shansë të hije tha devja dhe thote në vrimën e gjelpanës, qash tha mund të hije tha pabesimtarin gjennet. Le ta largoj për mende. Pra këtë gjematin dhe shmë shkushti dhe këto besimtarët e parë, kure morën seriosisht këtë mesashtë Allahut, kure morën Kur'anin, Allahu e bani që ata të jenë sundimtarët e dynjas. I bani të jenë më të lartit e dynjas. Arabët, edhe pse nuk i njifte kërkush në shekullin e gjash, Allahu Gjeleshani i bani që ta njohë e këtë bota. U përhap sundimi ty në lingjen përëndim. I ofrun Evropës që jetojtë në tërë, i ofrun shkencë, u bon shkencëtarët më të mëdhej, u bon dietarët më të mëdhej, u bon njerëzit më të pastër, edhe pse s'kishin kur gjanë lidhje me fenë para asaj. Nuk kishin asë një liber të shenjtë, por Allahu Gjeleshanu i ngriti me Kur'an. Edhe ne nëse dum që Allahu të na ngrejnë si popull, Kur'ani është vendi ku duhet ta kthejmë vetë vetën tonë dhe qenjen tonë. Po nëse mendojmë se duke e lanë Kur'anin anësh, ne do të përparojmë, do të kemi gabim gjematin e rumë. Njëherë një djetarit boshnjak i thanë, ne tha duhet tha talam tha Kur'anin që të hecim për para. E shifni tha krishtert, krishtert tha e lanë tha Biblën edhe përparun. Qëka ishte përgjigje këti? Tha po tha, krishtert tha e lanë tha Biblën që është e falsifikume, tha nuk është liber i Zotit, është liber që e kanë shkrujt kishët me dorët e tyne. Dhe ata tha kure lanat librin e falsifikum, përparuan. A ne tha e kemi librin original, prej Zotit, e nëse ne tha ja këthejmë shpinën, ne tha kemi të humbim rrugën. Nuk është e njejtë, tha nëse konsiderojmë tha vetën si krishtert, ato e kanë lan librin e tyne, dhe përparuan, pse? Se tha e lan librin që e kanë të falsë, nuk është libër për Zotit, a ne tha e kemi librin e Allahut, e nëse ja këthem shpinën,
atëherë tha ne kemi të bofmi më të poshtrit e dynjas. Dhe xhamati ndërum, cilët janë disa prej faktorëve që ne si musliman sot jemi në këtë gjendje? Që muslimanët sot si bën mall kërkushin dynja. Askushi në ku i bën pyetje çka bën politikën në arenën ndërkombëtare, kërkush si bën mall muslimanët. Pse? Janë disa defekte xhamati ndërum. Nuk ka një problem. Po janë disa defekte që ne na kanë kaplu dhe fatkeqësisht jemi në këtë gjendje të sotit. E para prej tyne, mos organizimi. Xhamat nuk kemi organizim si musliman. Në çdo send na mungon organizim. Ne, sidomos ne muslimanët duket e kemi tollsum ta ngjojmë dikandin na kallëzohet çka të punojmë. Edhe shefi firmës me kanë dhe ky punëtor më njëherë të filloj që a kthej fjallën. Toni ne nuk e respektojmë xhamat. E kom një mik i cili punon në Zvicër, tha punojshim në drejtimtari. Dhe kishim tha të mbikëqyrësin atë shefin që na udhëheqte punën, tha zvicron. Ama punëtorë, tha shumica ishim shqiptar, musliman shqiptar. Dhe kure kishim tha zvicron, zanë tha si bojte kërkush. Çka na thojte, punojshim. Çka na urdhnojte, e bojshim. Dhe me kalimin e kohës tha, më caktoj tha mu, tha i kryesorim, caktoj mu tha si udhëheqi punës. Po kur u bona tha mu tha muslimani shqiptar tha udhëheqi punës, këto shqiptarët tjera, he, ti na kallëzosh çka të bëjmë. Po hecbe, ti na kallëzosh neve. Shife, dhe thot kur është shka mbi krye, ne i bëjmë amin, temena, si të thush. Si të thush, ti që ashtu të bëjmë. Ama kur vinë shqiptar, e kini pa, kur në ndalë dhe një policë Macedon, da gospodine, da da bërzo bëf, bërzo, da da jasëm krif, qëto treba? Jep nimi denar, korupsi, ketë, fala, fala, një qinar fala, i thot. E në jep parët, korupsi, a i me të keq, fala, ketë, te indojt me të mirë. Ama kur e ndalë shqiptari, si i themi, hej, pa mu më gjeta, ja gjithë të limozina, bashkë mu më gjeta. Dhe thot, ne toni nuk e dumë gjemat. Ne të hujnë sa herë dëmë. Pra ndaj Allah unë atë dënën, gjdo herë ta kemi udhëhec të hujnë. Pse se ne si mi mësu ta respektojmë të anën. E kjo është e defekti mos organizimit. Nuk kemi organizim. E keni pa edhe të ndihmat, edhe fitra, edhe zeqat, kur japim, si cili krye veti. Kur nuk im ledhim të i bëjmë me një vend. Unë e qoj fitrën dikundin krye teme, a i qetrin krye të vetë, a i qetrin krye... Këtë kujtë si ti kujtohet. Një organizim se ne bëjmë. Edhe me umledh, më njëherë dështoj. Së një bëjmë, a kini po, ti janë muslimanët të parët në futbal. Jo. Pse së më bëjmë të parët në futbal muslimanët? Se 11 veta të organizohëm për të adhoni gol shumë randë. Së më bëjmë të bashkë. Si cili do ajtë bëjmë të i pari, a në jesin së artë fundit. Atë hujtë, trop, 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 edhe dalin të parët në botë. Muslimanët a i kini pa, ku janë të parët në botë? Vetëm boks, në qitek, ku është e kanjo, kanjo. Pse me kryin e veç, është gjurë dhe kezi kryin, vetëm dalin fundë. Në karate, musliman, boks, musliman, MMA, musliman, ketë musliman, ama ku është kanjo, kanjo. Si të bohën 3-4 të organizohen, ja, së ne bojnë bashkë, së më bofëmi bashkë ati. A, ti, si cili kryin e vetë. E që kjo është e mos organizimi, xhamat, nuk kemi organizim. E dyta, përçarjet e mdhoja. Shumë përçarje kemi në mesin tonë. Qoftë ato përçarje politike, qoftë përçarje fetare. Dhe pabesimtarët e kanë pasë ku e kemi defektin. Edhe sa nisim ne të bëjmë diçka për të ngritë në kam, ato prapë na përçajnë. Ne i japim flamurët, një të mavift, një të kuqë. Hajde, tash luftojnë me njëni qedrin. U kry, qaq na duhet. Një fit në vogë, sa të bohën pak shqiptarët bashkë, na i nxjerrin dy flamura, edhe ne, gjimsa ka kjon, gjimsa ka jon, edhe thot shkavi, hajë se e vashtim shejtanin midis. Ne hecim për para të, ne të mirën tash me njën i qetri. Edhe muslimanve, vashtim fesatin tërmjet, edhe kur ta shofsh një suni, një shii, një aj, një ki, edhe aj vind, bombardonë, hën shkate i po Palestines që disa mujë, kërkush të qelë zanin, kërkush të ngrit zanin, për qamje madhe, gjemat. Dhe thot, lese nuk kajmë fuqi
që ta ndalin, po nuk kanë mundësi edhe njëni tjetrin të organizohen. Para mendoje shtetet arabe qohën tash kundra njëni tjetrit luftojnë, njëni e përkrahën Izraelin, njëni e përkrahë Palestinën. Para mendoje Gjemal ku kina ardhë. Muslimani e ndihmon jahudin për të mbyt muslimanin. Jemeni një shtetë fukarat, gjërë kanë thonë fukarat, është zemër bardhë edhe ftyrë bardhë. Ha, jemeni shtetë ma fukarat në botën islame. I vetëmi shteti jemen që qoj, do thotë, ushtri edhe nisi aksion kundra Izraelit. Fukaraja, që vetë është në luftë, prej në 2014, prej në 2013, jemeni është vetë në luftë. Ama i dojnë dimë, ta shaj e sa ka kontribu, a i fuqi nuk ka qa shumë, po berem e kalëzëj se me ka është. Se dë njerë nuk kom pytje se sa kje fuqi, po të kalzysh me ka ije. E ato përëm kalzun se ka cila anë janë. Po tash jemeni fukët e raketa, Arabia në Jordani arzojnë raketet që mos binë Izrael. Para mendojnë atash. Certani film. Muslimani arzojnë raketen e muslimani që mos bere mbi jahudin. Dë thot e ndibon jahudin. Arabia, vetëm brenda njave, tet balona gjemat. Edhe atë kur thëmë balona, ju asit vëlgji, po balonat mdhe, që janë balona luftarak, i ka që me ndihma në Ukrajinë. Para me ndonjë atë është skenarin. Arabia, 8 balonat mdhe, i qonë në Ukrajinë, që nuk e lidhen as kultura me të, që ajo është rusa, gje, kjo është arab. Nuk e lidh as feja, që ajo është ortodoks, kjo është musliman. Nuk e lidh asë ngjyre lëkurë, sa ajo është e bardhë si vdora, gje, kjo është e i ziktu, ne? Dhe thëtë, kur qënë se lidh, ama i qënë ndihma. Me balona i qënë Ukrajinës ndihma, Arabia. A ka ona qëtër Palestines nuk i qënë kur qënë, asë një shishe ujë nuk janë gatë. Muslimani, muslimanit. E shifë një atash sa e felo për qamje muslimanve. Që bashkë së mbofmi edhe kur na sulmon hasmi. Dhe thot, e kemi hub kontrolën si musliman. Ma shumë jënë të bo të hujt për Palestinën, se gjithë të bo Arabia, e Egjipti, e Bahreni, e Dubai, e këto qirët. Para me ndonja Brazilia, gje, Brazili, edhe ajnë që është dynjës, as musliman nuk është, as nuk e lidh se kombi, kur gjo nuk e lidh? Ama Brazili e përzen ambasadorin e Izraelit, e përzen si revoltim për atë shka të bo Izraeli me Palestinën. Arabia e bota i arabe i fellojnë hala ma shumë raportet. Hala ma shumë nisin bëjnë trekti me Izraelin. Para me ndonjë atash. Për vitin e ri, tash ka ish vitin e ri, Suedia gjemat, edhe dini Suedia asa jo nuk është shtet musliman, as nuk është shtet me shumic muslimane, shumë pak ka musliman. Suedia nuk e zbukuron kryeqytetin. Si i bëjnë me drita. Do thotë si vjet nuk e ka zbukuru. E ne i pyetën atë udhëhecin, atë premierin, pse tha nuk e zbukurojmë? Tha, në Palestinë tha bëhet luftë e ne tha s'na gjahen, tha të bëjmë tha zbukurime këto. Shifnja, Suedia, për hatër të luftës që çka hekin palestinest, e kurse si vjet nuk vu drita e breth e kur gjahen. Dubai, 19 milion euro i hargjon vetëm për bredhin. Vetëm për bredhin gjemat që e ka vun qendrën ploshtat. 19 milion dolar. Për tash, ku shumë ma muslimon gjemat? Kje ka islamin, ama s'ka muslimon lëk. Ka ana qeter ato muslimon nuk kanë, ama e kanë islamin. Në zemër e shonë se kush on drejt. Muslimonët nuk e shonë se kush on drejt. Para me ndonjë atash. Dhe thot, kemi ardhë në pozit, në gjengje, që njerëzit e huj nga rendin të ndimoj muslimanin, musliman që e në kola se ndimoj muslimanin. Po a nuk o kjo përçamje që i dopson muslimanët? Aso kjo përçamje shkatrim për muslimanët? Me mija musliman jënë të ufra, edhe tjerët e mbajnë gojën mshela, nuk o shkatrim kjo? Shkatrim gjematin dërshëm. Jemi shkatrum këtë anë. Po ashtu, gjematin dërshëm. Nëse e shohën pejgamberi alayhiselam, kur shkoj seftën me dine për ta formu shtetin e vetë, qka boni? E boni vlaznimin e muslimanve. Boni vlaznimin e muslimanve. Se ta shkuhën
Mekelit prej Mekë 500 km do shkojnë Medinë. Kto Mekelit me këto të Medinës nuk janë kur gjë. As vlla nuk e ka, as daj, as djalë mingje, po vashluan shtëpijat. Si ne kur i morëm kosovarët, vashluam shtëpijat, i morëm refugjat nëpër shtëpijat e tyre, pse ne nuk i njihshim. As nuk i kemi njoft kush janë, as nuk e kemi ditë çfarë marifeti kanë, as çfarë tabihatësh kanë, vetëm pse janë luftë i çelëm derat edhe i shtim nëpër shtëpia. Kjo është muslimanllëki. Edhe me dinasit va qelën derën. Po çka boni pejgamberi alislam? I vllaznoi. Jo vetëm refugjat, po i boni vlla. Dhe kjo ishte vllaznimi, do thotë që të bashkohesh ti pa e konsideruar tondin, dhe jesh i huaj sa herë me atë. Po ne xhemet xhamat jo me atë që është musliman i Arabisë, musliman i Anglisë, musliman i Australisë. Ne jemi bot huaj me vllajn ton. Me vllajn që e kemi pi babë, pi nane, jemi bot huaj. E ne bëjmë muhabet bashkofmi umeti. More nëse një natë u bashku me vlajnë tona gje për gjimës metre tokë, për një gjartë ati kam betë i shtremt imi të urok, vritën vla me vla, as njani pi vlasnive nuk jeton, a toka hala gjartë i shtremt atine. Po se morë me veti, as ki asaj. Ama ne hala për që kësi se ndë tim ta vritemi e pritemi gjematin dhe rumë. Po ashtu, një prit defekteve të mdoja, që e dopson këtë umet, është urejtja me njën i qetrin. Nuk e dum njën i qetrin. Nuk e dum qetrin ta shohëm mirë. Nuk e dum qetrin ta shohëm të shkoj për para. Moment që e shohëm se dikujt i hec puna, më njerë janë gjesim një emën, ki me droke bën. Po tip se flendrin drejks, flenket, dikush i punon. E kur ta shkon, a valla ki me harom e ka, se me halal valla u qava une nuk shkon. Ja valla ti she qa dhe kështë e mbrima shumë. Ama nuk je qa sa duhet. E dikush u ka qa ma shumë se mund qahet. Prandaj dhe kam bri. E ne kemi urrejtje. Allah i na urdhënon të adum njën i qetrin. Allah i na urdhënon të adum, ne jemi për qa. Allah i na urdhënon bashkofmi, ne jemi për qa. Në thot krejt shka na urdhënon Allah i në të kundër të e kemi ba. Allah i na thot dufni, ne nuk dufna. Nëse dum njën i qetrin, ne nuk e dum në shpi tonë. Ne nuk e dum gjalin tonë, se dum vajzën tonë, përlafni me vlaun tonë, përlafni me motrët tonë, zbëjmë bajrom me kushrit e tonë, e në masande, valla u mejti qëllo, be gjibojnë arabët, po ti gjibojnë me vlenë tonë. Leti arabin, qka bënë a gjë, jaja Siria me ketë, jaja Iraki, po ti me vlenë tonë gjithje të bani herë. Se ne gjithë herë shohëm larkë, a njëri ishe larkë gjemat, ishe edhe krimat në bafqet kojshisë. Krimët e vëllë që në bafqet këshis i shë. Ama cëllë gjartë një nebath në bafqet vetë nuk e shë. Në bafqet vetë ka gjartën anakonda 12 metre, nuk e shë. Ama krimë bina gjete këshis i e shë. Që aje që loj ajqë? Aje në rabi dhe që loj si kanë betë. Po pse ne mëjna shumë përparu. Muslimanët a gjej, po ne këtu si kemi halët. Ma mirë dhe jemi. Po ne beter gjematë. Po edhe ne kemi plot që s'folin s'bon bajram me vlajnë e vetë. U ka re me vlajnë e vetë, u ka në zonë për tokë, u ka në zonë për avli, u ka në zonë për... Pas kimi këse raste, plot ka. Edhe ne tash dojmë gjejmë kajde, dojmë gjejmë behane të arabët. Po jo pëse edhe ne qashtuimi, qaj brumë. Vetëm se atë njonin pjesë brumit e kam bo gjevrek, njonin e kam bo simit. Oma qaj brumin. Edhe i arabë, ne keton shqiptarë, po qatë imi kejtë. Do thotë, a i s'fol me vlajnë e vetë, po edhe ne s'fol me vlajnë tonë. A thot, api nga meri, ale islam, qka boni gjematin dërshmë ku shkojnë me dine, për ta furcu shtetin, për ta furcu umetin, qka boni? I bashkoj, i pajtoj fisët, se 110 vjetë kishin luftu në dërmjet veti fisi Eus edhe Hazreq. Fisi Eus dhe Hazreq ishin fisët matë mdojën me dine. Dhe 110 vjetë kam bo luft me njëna kjetërën. Dhe para me ndonja 110 vjetë luft, o desht ashtë i bashkojë. Edhe pejgamberi alayhiselam i pajtoi. E pasi i pajtoi, atëherë u bë shteti i fortë. Pa i pajtu njerëzit, s'mund të hecim përpara. Andaj duhet t'i hekim inatën, duhet t'i hekim urrejtjet xhamatin e Rom, edhe atëherë do të vim në pozitën që ta meritojmë mëshirën e Allahut dhe Allahu shlën mëshirë aty ku ka bashkim. Derisa ka përçami, mos presim rahmetin e Zotit. Po ashtu xhamatin ndarshëm. Ne kemi problem edhe me diturin. Analfabet, mos lexim, pa dije, pa shkollë.
kur ishte para 20-30 vjetëve, ja linshim fajn shkijeve. E kishim me një vense njeri ka qef fjallan e fajn dikujt. Aj së më levo, së une, a u gjithë kësha bon, a ma aj së më len. Edhe shkijes në linshim shkoll, edhe gjenshim se bevala, shumë e dojmë mësojmë, a ma së në lanë. Sot, cili shkat pëngon? Universitete ka kejta anët, shkolla ka kejta anët, gjimnazi ka kejta anët. Kusht pëngon sot shkollohësh? Ama nuk i qojnë fëmijët na për shkolla. Nuk i apim zort mësimit. Nuk i apim zort leximit. E xhamati ndarshëm vitin e kaluar 2023 në Shqipëri u ka bënë një analizë se sa lexojnë njerëzit, sa lexojnë libra. Para mendonja Shqipëri, që ne e konsiderojmë Shqipërinë më të lexuar se në Maqedoni ose në Kosovë. 73% e popullatës kanë prek libër me dorë. 73% e popullit do thot s'kam prek libër me dorë, kur njëherë, se di që është libri. Me e marë libri në dorë, alergi i fugët të dorët. 23% e populatës kanë lexuar 3 libra në vjetë. Vetëm 3 libra në vjetë. E një numër shumë i vogël, e një përqindje shumë e vogël që lexojnë regullisht. 73% kur s'ka lexuar. Po me bo një analizë këtu të në Maqedoni, para me ndonjë xhamat, librarit e shkupit, për t'i shqit libret i qënë Shqipni, se në Maqedoni nuk shqitën shumë. Dhe unë këmë bisedu me këto qka, kajnë do thot shtëpia botu se shesin libra, thot ne i qënë Shqipni ma shumë shqitën, se këtu të ne nuk shqitën. Para me ndonjë a gje sa pak ledzën, e a gje i shesin, pse se të ne nuk shqitën. Të ne dhe ato libret që jënë dyqanët me libra, ma shumë kajnë fustana, shamia, mirisa, e misfaka, se libra. Pse se me mbet vetëm për liber, për tre mujë duhet të mshele dhe dyqanin. E sledzojmë gjemat. E pasaj themi, pse prapambetet? A do të adish pse i prapambetet? Shifet deftesën të ande. Shifet deftesën e djalit tëndë. Shifet deftesën e vajzës të ande. Atëherë dim pse i natë prapambetet. Me dishe, me njishe nuk përparon kërkushi. Andaj, nëse do më përparim arsimi, është bo një analizë ndërkomtare dhe kanë vërtetu se 10 universitetet më të mira në botë, a e dini gjema se prej 10 universiteteve më të mira në botë, asë një prej këtyne nuk është universiteti muslimanve? Asë një, krejt janë të hujve. Krejt çmimet Nobel, çmimi Nobel gjema jepet në Norvegji, në Oslo, për njerëzit shkencëtarët më të mëdhe që kanë bo arritjet mdoja. Dhe kur vim koha t'i ndajnë ato çmimet Nobel, do thotë si njerëzit më me kontribut që i bën njerëzimit, fizikantët, jahudi, matematikanët më të mëdhe, jahudi, ato që ka i bën nuklearkët, jahudi, njerëzit të cilët bën ekonomit më të mëdhoja, jahudi. A i dini musliman për çka marin çmim Nobel? Çmimi Nobel për paqe e ka marrë. I urt, i mirë, muslimani limoje pa kakria dhe hiq, e duron që i tekin gjithë dhe thotë silë, hiq zë problem. E, a dojmë bimmi se sa turt jemi? Ja, ja, gjithë nga bonë bota, për ditë vret musliman nëse që lim gojen. Për qatët, e, tash e meriton një qmim, se të kemi dërmu, zonë s'ke qitë. Ama e durojshë e që i tekin, ama nuk që që një pikloti, që një bakshish, se ke konë sa bërli. E që kjo është shmimi Nobel gjematë? Çmimin e vetëm që e kanë marrë muslimanët është për paqe. Dhe me nuk e duan luftën. Ato për ditë i bombardojnë, këto frigën ta çojnë zonin e të mirin i ju. Që e për që këtë? A, qërët, keq shkencëtarët, jahudi, krishter, ateista, muslimanët, vetëm për paqe. Dhe me dojnë rahat lëkin. Pse rahat lëki gjemot e përfundoj me që këtë hadit, se ka dhe shumë tjera, thot për nga Meri Ali Islam, se dhe vije koha, thot dhe të bohën popuj tjerë, miletet tjera kundra juve muslimanve, thot dhe ju rrethekojnë, thot si kur rrethekohën, thot njerëzit e unët rreth sofrës. Në tryzë, po edhe në sofrë, kur hunshmi ketë rreth e bëjmë, apo hunshmi ketë o kolmo kolë. Edhe kush mbrien ha, ma për para ka në angrë me një temëci, për shumë, tash po si cilin veti, pra ndaj kemi bo ketë mend si cilin veti. A, edhe në shpit, një anat, anë, kjo këtë anë, që si cili veç e veç, mos kemi si cili kuletën e vetë, për para një, edhe një ka full në shpit. E gjemat, tha dëmlidhen, tha popujt e huj, tha kundra juve, tha si kur
ato të uriturit, njerëzit e unët që e rrethojnë thot sofrën dhe dëmundohen thot që coptojnë. Tha një Rasulullah thot, a pak thot dëimin e natë kohë? Sa ato këshin frikë se natë kohë kur e thape nga meri alesem ishin pak muslimanët. A kanë kanë 100 a 200 musliman, Allah i e di. Para mendoj 6 vjet 40 musliman kanë kanë. 6 vjet. Hazreti Omeri radiallahu anhu vetë tregon thot unë këm kanë i 40 musliman. Hazreti Omeri thot i 40 musliman. Hazreti Omeri e ka pranu islamin në vitin e 6. Në thot 6 vjet. Tash në thot 6 vjet pas ka qenë numër shumë i vogël. 40 vetë. Dhe ka dal, kur kanë shkon me dinë, kanë zonë numëri pak ma shumë bëhët. Dhe këto të kanë qenë pak, kanë pas frikë, se ndoshta, në atë kohë, hala ma pak dhe jë, ndoshta 10 musliman edhe që i rëtë dimundin. Tha, jo, pejgamberi alayhissalam, dhe kese shumë, tha, shumë, që 2 miliard, nuk jemi 100, as 200, 2 miliard, 1/4 e dynjas, 1/4, dhe nëse jënë 4 njerëzi, një unë i musliman, 3 tjerë. Thot, kështu i vjen, pi 8 miliard njerëzive në bot, 2 miliard që janë musliman. Nuk jemi pak, ama tha dëjini tha si shku me detit. Pa kur një farë vlere, kërkur si ju pyte, e keni po, nëse keni shku në brek det dikundi, ketë shishe, ketë kronde, do thot, ujti i ka qitë ato të pavleshme, ta gjemi një qosh, e ne se pyte kërkushi. Qashtu jemi bo, ato kronde, ato shishet e plastikës që i qetë anësh, sot me pyte dikushin në bot muslimanin. Kërkush, shka dojnë gëteqi, Gëteqi gjemat jënë shtetet më të fuqishme në botë. Që vendosin për shumicën e sendeve që ka bëhet në botë në politikë, është Gëteqi. Tet shtetet më të forta në botë. Pi tet shteteve më të forta në botë, asë janë asë është musliman. Është Rusia, është Kanada, është Amerika, është Australia e kjerët, musliman asë janë. E pas taj e kam bëhet një pak magjon, gënizeqen. Asë të gënizeqa. Nduket duhet me e bo G400-shin, atër mund shën t'hin muslimon dikundi. Po, ndë një qështë, dhe kërkundi që jetër së n'hin. E po ta shpresim, qëtër kush ne e bo e politikën, qëtër kush ne e bo e ekonomin. E gjemat, pejgamberi alayhissalam pas ta e dha përgjigjen, pse tha dhe jese kjo gjendje? Tha se në zemrët e juja, tha dhe depërtoje el wehnu, dopsia, likshtia. Tha një arsullala, qka është kjo dopsi? Çfarë dobësi e bëhet fjalë? Tha në zemrët e juja, tha dë hije dashnia ndaj dunjallëkit. Dhe dë dale prej juve, thot friga prej vdekjes. A dhe s'kje mo qështjën e, s'kje qëftë të ta përmende vdekjen dikush. S'don të të folje për vdekje, o gjo lebet, këto tema, gjithë kini hini o gjallarët, si kini zonë vdekja, s'dilin për këti dersit. Shëfë dhe një ders tjetër, biznisi, puna, si të bëjmë pare, e dënjoja shikon pare si të bëjmë shtitët vdekja. Ku ma përmendën atë top formu njëm ta shëllë miliona të i bëjmë tim thët vdekje. E që kjo, muslimanët frigën për vdekje të folish. Në gjami, o gjallarët, kënë telashe të folin për vdekje, para mendoje. Po me shku dikun tjetër rëzil bëjnë. Dikun shtë pëse s'fol një o gjallarët, po ku dhe folish, o zotni, ti me fol për jashtë të gjamis, ato të marin të fugin në proje, ja të ure gjuri të fugin dikun dhe. Ti të folish për vdekje, në gjami jënë të të ndalë dersin. Në gjami hoqës me të kurdisme, hoqo, kalzo për shëket, mos kalzo për shëket. Hoqo, shket, si dush, mos fol, se alas ka ardhë fakti për shket ders. Njerëzit, ne i kajnë biznise për kamatën. Ku folte për kamatën, leja te, i po, folte një se, ajo, Nuhi, alej, selam, anija, aj droni, gje kanë bo atë anija, qëfar materiali ka kanë, mbrenda në anije që ka pas elefanta, ka pas gjiraf, me që këse tema miru ti, leti kamatën e rishfetin, këto jënë, ekonomie e jonë, ne, tja do të ne ndalish bukëna. E që kështu, gjemat, njerëzit nuk dojnë të vuprishën andrat. Se e ka bo jetën tërë, e tash o në gjungë, zë zënë tja prishë andrë, dhe hoqë kërë ja bon atë alarmin i kalzon se që ka thotë zoti, a i se do alarmin. Edhe pse vete kur disim alarmin me dorën tonë, ama kur bën saban na hien nerva. Vetë me dorën tonë e bëjmë. E ne gjemat kemi në qëket dëregje. Në zemrë tona ka dal ajo trishtimi prej vdekjes. Nuk dojmë të na e përmende vdekjen, e ne ka hinë zemrë tona dashnia për dunjallëk, për luks, këtë mas punë, gjithë din nga rendim dikundi, kërkundi së mërim. Ska vakët, kërkundi shkoje. E thirë vlaj e i zanët, e thirë ajs i zanët, në stop i zanët, qka ke mbri kur gjanë?
ku i të mbri, ojo zotni? E që kjo e lodhshme, dynjallë kjo është i lodhshme gjemat, në fund lodhën, e ne nuk tjep kur gja. Dhe thot, kur të mbrish, në fund, krejt dilash. Dhe thot, dhe të lodhe 50 vjet, 60, 70, edhe në fund, se mërë me veti. A krejt që të 70 vjet, jenë hargju për dynjan. Allahu në ndihmovë gjematin dërshëm, Allahu në përmirësof gjendjen, Allahu në udhëzof në rrugën e drejt, dhe në bof prej atyne të cilët do ta jetojmë islamin, do kapemi për Kur'anin, dhe të largohemi prej veprave të liga, inshallah Allahu Teala na shlojë rahmet mbi popullin ton dhe vendin ton dhe muslimanët dhe të na drejtoje në rrugën e drejtë. Inshallah Allahu t'ju japë fitore muslimanëve kado që janë dhe t'i çliroje prej zullumit të zullumqarëve. Allahu na mundsoft. Amin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.